Ju përshëndes të gjithëve, këto janë lajmet e mesditës në Top Channel. Fillimisht titujt kryesor në takimin me operatorët turistik në Sarandë. Kryeministri Edi Rama foli për një marrëveshje me hotelet, sipas së cilës nëse ata parapaguajnë 65% të taksave në periudhën maj-shtator, nuk do të ketë asnjë kontroll tatimor. Nga Shkodra në një takim me qytetarët, kreu i PSD-s Tom Doshi sfidoi Sali Berishën. Socialdemokrati deklaroi se forca politike që ai drejton do t'i marrë Partisë Demokratike një mandat në qarkun e Kuksit. Një 70 vjeçar në Bulqiz humbi jetën për shkak të plagëve të rënda që mori nga zjarri që përfshiu banesën e tij. Fqinjët mundën që ta nxjerrin gjallë, por i moshuari nuk mbijetojnë në spital. Në Vlorë, në mënyrë periodike, fusha e mbetjeve urbane merr flag duke krijuar një tym toksik. Fusha e mbetjeve ndodhet pranë qytetit dhe mbeturinat hidhen aty pa asnjë trajtim, në kushte shumë primitive. 15 milion turq morën pjesë në primaret e zhvilluara në partinë opozitare për të shprehur mbështetjen ndaj kryebashkiakut të Stambollit si kandidat për zgjedhjet presidenciale. Në qytetet e mëdha vazhdojnë protestat. Sot në Riyadh, Arabi Saudite takohen zyrtarët amerikanë dhe ata rusë në bisedimet që synojnë të arrijnë kompromisin. Duket se marrëveshja e parë është ajo për lejimin e anijeve me grurin Ukrainas. Shohim tani më gjerësisht materialet e përgatitura për edicionin e lajmeve të mesditës këtu në Top Channel. Sot në takimin me operatorët turistik në Sarandë, kryeministri Edi Rama foli për një marrëveshje me hotelet, sipas së cilës nëse ata parapaguajnë 65% të taksave në periudhën maj-shtator, nuk do të ketë asnjë kontroll tatimor. Ky është një nga opsionet e paraqitura për shkak se bizneset në Sarandë dhe Ksamil bëjnë deklarime të rreme për numrin e turistëve në hotelet e tyre. Pas Vlorës, kryeministri Edi Rama u përsëriti edhe bizneseve të Sarandës se do të marrë fund mos deklarimi i saktë i numrit të turistëve në hotelet e tyre. Bëni shumë hile me deklarimin e shtretërve të zënë. Që duhet ta pranoni, e kuptoj nga disa fytyra që po mos qeshin lehtë tani. Bëni shumë hile me këtë. Një po çështja është që kjo hile na pengon që të bëjmë më shumë për qytetin dhe për qytetet, sepse nuk i jepet mundësia bashkisë të mbledhë të ardhurat që i takojnë nga okupimi i shtretërve. Nuk mund të pretendojë njëri në Ksamil ose në Sarandë që në Korik ka shtretër bosh. Se pretendon dot. Po të shikosh deklarimet tuaja, duket sikur jetoni në një krizë permanente. Kryeministri Edi Rama tha se për të hyrë në një proces normalizimi dhe për të evituar ardhen e inspektorëve të dera, do të aplikohet një formulë e re. Ne kemi ulur të vëshën enkas për të nxitur formalizimin. E kishim 20% të vëshën, e kemi bërë 6%. Është të vëshëja më e ulët në mesdhe. Dhe prap ju bëni sikur s'kuptoni. Ne duke bërë një konsultim me ekspertizë ndërkombëtare, kemi vendosur që t'i japim një opsion të gjithë strukturave hoteliere për të pranuar një para deklarim me marrëveshje që për periudhën e pikut të paguajnë, nëse nuk duan asnjë kontroll, të paguajnë 65%. 65% është, besoj, shumë e ulët në raport me të vërtetën, por ne duam që ta fillojmë me 65% uniform dhe kush paguan 65% zënë për gjithë periudhën maj-shtator në mos gabohem, nuk ka asnjë kontroll. Nga Shkodra në një takim me qytetarët, kreu i PSD-s Tom Doshi sfidoi Sali Berishën duke thënë se partia e tij do t'i marrë Partisë Demokratike një mandat në qarkun e Kuksit.
Nga Shkodra, gjatë një takimi me banorët në njësinë administrative Rrethina, kryetari i Partisë Socialdemokrate Tom Doshi i bëri thirrje qytetarëve që të mbështesin PSD-n në zgjedhjet e 11 majit. Sipas Doshit, integrimi në Bashkimin Evropian nuk mund të ndodhë pa një përmirësim të ndjeshëm të ekonomisë në familjet shqiptare. Një fëmijë me ndihmë sociale merr 12.000 lekë vjetra. Një familje Shkodër me 4 persona merr 60 euro. Një kry familjar merr 25 euro. Nuk hihet në Europë as pensionistat me 100.000 lekë, as ndihma sociale me 60 euro 4 persona, as të verbrit me 90.000 lekë vjetra, një turp i madh i të gjitha qeverive. Ne kena marrë përsipër në programin ton se të gjithë janë të prekur për kësaj. Kena rreth 1 milion njerëz që janë nevojë. Në këto zgjedhje mund të marrin pjesë 1,5 milion 60% e popullsisë që janë pensionista me ndihmë sociale. E kena fillu me 1 në 2017, sot kena 3, por mas 12 maj do kena dhe grup parlamentar. Votoni Partinë Socialdemokrate sepse unë jam deputeti që u kam përfaqësuar dhe do t'ju përfaqësoj edhe 4 vjet tjera. Gjithashtu, kreu i PSD-s, duke përdorur pikërisht fjalët kontradiktore të liderit të opozitës, Sali Berisha, ju kundërpërgjigj akuzave të tij. Në qoftë se ka një Shqipëri që ka punë me Zotin, jeti dhe di Manushi. Në origjine, smundeve që nuk mjekohen nga ilatet e skatura që shisin të re. Realizuar këtu, investimin në rëndësishëm në industri farmaceutike në historinë e vetë, me të cilën hidhen baza e një industrie farmaceutike në moderne në rajon. Ky është Sali Berisha, pra, që kur ishte kryeministër, shkoi inauguroi Profarmen dhe tha që ky është një investim strategjik. Faktikisht Berisha nuk din gjë çfarë Zoti, s'ka kanë kundër Zotit gjithmonë. Ai është për aty në komunistëve që kënaqet me pa njerëzit të vujt. Sali, ti je i hajdut që është 91-shin që ke vjedhë dhe lekt e arkës PD-s. Ty është me thanë hajdut, jo mu. Din vetëm me shpif, din vetëm me shah. Humi edhe Bashkinë e Shkodrës, humi edhe Bashkinë e Vardësit. Dhe kjo i dhem shumë. Hija jemi po i del Berisha dhe në Kuks. Një mandat do t'ja marrim na PD-s në Kuks. Sali Berisha do të ketë humjen më të turpshme në 12 maj. Gjatë këtij takimi, Doshi tha se Partia Socialdemokrate nga 3 deputet që ka aktualisht do zgjerohet duke marrë mandate në të gjithë vendin. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Një 70 vjeçar në Bulqiz humbi jetën për shkak të plagëve të rënda që mori nga zjarri që përfshiu banesën e tij. Fqinjët mundën që ta nxjerrin gjallë, por i moshuari nuk mbijetoi në spital. Një apartament në një pallat në lagjen e vjetër të Bulqizës u përfshi nga zjarri këtë mëngjes, duke i shkaktuar plagë të rënda një të moshuari. Kanë qenë fqinjët e Xhevdet Carës, rreth 70 vjeç, ata që kanë parë tymin të dilte nga dritarja e apartamentit në katin e parë të pallatit dhe kanë njoftuar menjëherë zjarfiksen, e cila ka shkuar në vendngjarje për shuarjen e zjarrit, duke bërë të mundur edhe nxjerrjen e të moshuarit nga baneca. Pavarësisht dhënies së ndihmës së shpejtë në spitalin e Bulqizës, ai nuk mundi të mbijetonte plagëve të zjarrit dhe ndërroi jetë. Dyshohet se flakët i ka shkaktuar një rezistencë lënë ndezur gjatë natës, që i moshuari e përdorte për ngrohje. Xhevdet Cara jetonte vetëm me bashkëshorten, e cila nuk ndodhej në banesë në momentin kur ra zjarri. Një grup hetimor në vendngjarje po heton për zbardhjen e plotë të shkaqeve dhe rrethanave të ngjarjes. 8 nga 115 të rinj që janë ende në spital me plagë nga zjarri në lokalin e natës në Koçan të Maqedonisë së Veriut janë në gjendje kritike për jetën. Autoritetet në Maqedoninë e Veriut njoftuan se nga rreth 200 të plagosur në tragjedinë në Koçan, 8 nga 115 persona që po marrin trajtim jashtë vendit janë në gjendje kritike për jetën, ndërsa në spitalet e Maqedonisë së Veriut 55 pacient janë në gjendje të qëndrueshme. Shifrat u paraqiten nga ministri i shëndetësisë Arben Taravari, i cili interesimit të mediave u përgjigj se është i fokusuar te shërimi pacientëve
dhe se nuk ka ndërmend të jap dorëheqjen. Ndërkohë priten informacione nga ecuria e hetimeve, ku të dyshuar janë gjithsej 34 persona përgjegjës për tragjedinë e Koçanit. Gjithashtu informacion pritet për inspektimet në objektet publike në gjithë vendin, për cilat komuna do të koordinohen përmes bashkësisë njësive të vetëqeverisjes lokale. 24 personave u përcaktuar masa e paraburgimit përfshirë dhe 3 krerët e komunës së Koçanit. Kryetari në largim Ljupço Papazov, ish kryetarët Ratko Dimitrovski dhe Nikolço Iliev, si dhe ish ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi. Qeveria në Shkup njoftoi një ditë më parë se do të nisë dhënia e paketës së ndihmave për familjet e prekura nga tragjedia e rëndë në Koçan. Zëdhënësia e qeverisë Venera Latifi Azizi gjithashtu njoftoi se qeveria mbulon të gjitha shpenzimet e familjarëve të personave që po kurohen jashtë vendit. Zjarri që shpërtheu në klubin e natës Puls në Koçan të Maqedonisë së Veriut mëngjesin e 16 marsit, i mori jetën 59 personave dhe la të lënduar rreth 200 të tjerë. Zjarri shpërtheu gjatë një koncerti me mbi 500 pjesëmarrës, duke u përhapur me shpejtësi pas ndezjes së mjeteve piroteknike. Në Vlorë, në mënyrë periodike, fusha e mbetjeve urbane merr flak duke krijuar një tym toksik mbi qytet. Lidhemi në këto momente me gazetarin e Top Channel Mikel Marsi në Vlorë. Mikel, të përshëndes, fusha e mbetjeve pas teje ndizet rregullisht çdo 3 muaj. Në raportimet e tua gjatë sezonit veror, drejtuesit bashkia kanë deklaruar se do ta zgjidhnin këtë problem. Por çfarë ka ndodhur dhe pse mbetjet urbane janë ende aty dhe vazhdojnë që të digjen? Ardi, të përshëndes, në fakt ashtu siç e thatë dhe ju, ka më shumë se 3 vite e gjysmë që fusha e mbetjeve urbane të qytetit të Vlorës përfshihet nga zjarri i cili më pas lëshon një tym toksik duke sjellë jo pak shqetësime për qytetarët e Vlorës, por edhe në sezonin turistik për turistët të cilët ndodhen në qytetin e Vlorës. Edhe mbrëmja e dieshme rreth orës 20 dhe në vijim fusha e mbetjeve urbane të qytetit të Vlorës është përfshirë sërish nga zjarri i cili është shqetësues, por ajo që është më shqetësuese është tymi toksik i cili çlirohet në ajër dhe për lagjen kushtrimi ku ndodhet pas meje është një problem ku banorët shpeshherë kanë ngritur zërin për largimin e tyre nga këto banesa pasi tymi toksik shpeshherë është i rrezikshëm jo vetëm për të rritur, por edhe jo vetëm për fëmijët, por edhe të rriturit në këtë zonë. Në fakt edhe zjarfiksit e Vlorës, të cilët kanë ndodhen terren që në mbrëmja e dieshme dhe në vijim ja shprehur se zjarri është i pamundur të shuhet për shkak të erës së fortë e cila ka një shpejtësi gati deri në 35 metra në sekond dhe e bën të pamundur shuarjen e këtij zjarri. Ajo që mund ta shuajë zjarrin është vetëm hedhja e nerdheve apo dhe rërës në zonat ku zjarri është aktiv. Në fakt duke u kthyer edhe te pyetja jote Ardi, kryetari i bashkisë ditën e sotme është shprehur se në fund të javës në këtë zonë nuk do të hidhen më mbetje urbane, të cilat do të kalojnë në landfillin e Sherisë, i cili tashmë është duke u dhënë dhe dora e fundit. Pra shpresojmë që sezoni veror mos të ketë më tym të tillë apo dhe banorët e Vlorës mos të kenë situata të tilla ku tymi kancerogjen është në dyert apo dhe në dritaret e banesave të tyre. Mirë, ishim me raportimin direkt të Mikel Marsit nga Vlora nën tymin toksik. Një 19 vjeçar është shëlluar për vdekje në Vushtritë Kosovës, ngjarja e rëndë sipas Avnis Zahitit, zyrtar i policisë rajonale, ka ndodhur në mbrëmjen e së dielës. Sot është ndaluar një person që dyshohet si autor i vrasjes. Lidhemi direkt me gazetaren Leonita Bajramit. Përshëndes Leonita, kush është vrasësi dhe cila është arsyeja që ka ndodhur kjo ngjarje? Ju përshëndes, atë vrasësi në këtë rast i dyshuar i arrestuar për vrasjen e 19 vjeçarit Ardit Xhimeri është një bashkëmoshatar i tij, po ashtu 19 vjeçar Bleon Dibrani. Deri më tani policia dhe as prokuroria nuk ka dhënë informacione mbi motivet që kanë çuar deri te vrasja, po thonë që janë duke vazhduar për hetimet për zbardhur rrethanat mbi këtë ngjarje. Duhet të kujtojmë se natën e mbrëmshme i dyshuari ishte në lëvizje derisa ka qelluar
shpëlluar 3 herë mbi viktimën kësaj. Policia e Kosovës ka sekuestruar 3 gjoja plumbash në vendin e ngjarjes ku aktualisht ndodhemi ne, ndërsa pak metra më tutje ka arrestuar edhe të dyshuarin, i cili ka pasur në pronësi një armë që dyshohet të jetë arma me cilën është kryer vepra penale, në këtë rast vrasja e rënd. Po ashtu në kuadër të hetimeve, policia e Kosovës ka kryer bastisje në shtëpinë e të dyshuarit, 19 vjeçar, ku mes tjerash ka gjetur dhe sekuestruar edhe një armë të gjatë e 5 fishek, ndërkohë që bëhet e ditur nga ana e prokurorisë themelore të Mitrovicës se i dyshuari Bleon Dibrani ka pranuar fajsin, do të thotë ka pranuar se ka kryer veprën penale të vrasjes së rënd, ndërkohë sipas afateve ligjore pritet që prokuroria të bëjë edhe kërkesën për caktimin e masës së sigurisë. Viktima 19 vjeçar Ardit Zymeri do të varroset pas ditën e sotme në orën 16 në varrezat e fshatit në komunën e Vushtres. Ishin detajet më të fundit nga Leonita Bajrami për vrasjen e një 19 vjeçari në Vushtri. Një konflikt me sende të forta mes disa personave ka ndodhur këtë të hënë në Kamës. Ngjarja u shënua në rrugën OSBE, kur për motive të dobta janë përfshirë në konflikt 2 drejtues automjetesh. Si pasojë është dëmtuar me sende të forta 38 vjeçari Redi Vata, i cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Sikurse duket nga pamjet në vendin e ngjarjes, një automjet tip Benz është shëlluar në xhamin e parë. Në vendin e ngjarjes është gjetur një gëzhoj, ndërsa burime nga policia bëjnë të ditur se gjatë sherrit janë përdorur gur dhe sende të tjera. Policia thot se po punohet për identifikimin dhe kapjen e drejtuesit automjetit tjetër të përfshirë në këtë konflikt. Sot në mëngjes, një grua ka mundur që t'i shpëtojë zemërimit të bashkëshortit moshuar në Vaun e Dejës, i cili e ka qelluar disa herë me armë gjahu dhe me thik për ta vrarë. Lidhemi direkt tani me gazetarin Klodian Zhivani. Klodian, si është gjendja e gruas dhe cilat janë rrethanat e kësaj ngjarjeje? Ardit, përshëndes, sot policia e Shkodrës ka njoftuar për këtë ngjarje, por faktikisht ajo ka ndodhur mbrëmjen e kaluar në fshatin Mjed në bashkinë e Vaut të Dejës dhe kjo është shtëpia pasmeje ku ka ndodhur edhe ngjarja. Mbrëm kryefamiljari Xhabir Hoxhaj ka arritur në kulmin e xhelozisë së tij dhe të dhunës në familje, teksa ka dhënuar fillimisht bashkëshorten e tij, më pas ka marrë armën e tij tip çifte, duke qelluar 2 herë ndaj saj dhe më pas fatmirësisht plumbat nuk e kanë kapur, por më pas e ka goditur disa herë me grushta dhe më pas ka tentuar ta vrasë me një xham duke i shkaktuar prerje në pjesën e qafës dhe në pjesën e shpatullës. Fatmirësisht kanë qenë komshit të cilët kanë njoftuar më një herë të afërmit e gruas, të cilët e kanë transportuar për në spitalin rajonal të Shkodrës, atje ku pas disa ndërhyrjeve kirurgjikale është bërë mundur stabilizimi i gjendjes dhe gruaja është në spitalin rajonal të Shkodrës jashtë rrezikut për jetën. Për kryefamiljarin Xhabir Hoxhaj, babai i 3 fëmijëve, komshin thonë se ka qenë një person i cili ka ushtruar dhunë vazhdimisht ndaj gruas së tij. Por për më tepër le të ndjekim se çfarë kanë thënë komshit. Shoqja ka një grua mirë, një nane përkushtueshme, ky ka një smut, nuk mund t'i thush se ka dhunu, ka bo shamat, ka bo patir, edhe e papama. Ashtë ka e papama, një njeri. Njeri of kur je i smut, dohesh mu mjeku. Shamat kanë pas ditë natë, me e matë, me e trash, me e budale, me e këtë, me e jatë, qasë kom. Qasë ka thënë, na jena, kërë më ka diftu borëja, kam tekë. 15 milion turq morën pjesë në primaret e zhvilluara në partinë opozitare për të shprehur mbështetje ndaj kryebashkiakut Stambollit si kandidat për zgjedhjet presidenciale. Në qytetet e mëdha turke po vijojnë protestat, ndërsa autoritetet i bëjnë presion mediave që të mos t'i transmetojnë ato. Rreth 15 milion turq morën pjesë në zgjedhjet e primareve të partive kryesore të opozitës. Partia Popullore Republikane në një shfaqje masive të mbështetjes për kryebashkiakun e Stambollit, Ekrem İmamoğlu, nga 15 milion, 13 milion nuk janë antar partie dhe vota e tyre ishte për solidaritet me kryebashkiakun e arrestuar që prej kohësh ishte kandidati për garën presidenciale të vitit 2028.
Arrestimi i Ekrem Imamoglu trazoi shumë keq Turqinë, ku kanë shpërthyer protesta të mëdha të përditshme. Më fundit ishte dje në Stamboll, Ankara dhe në Izmir. Protestat u nxitën nga arrestimi i kryebashkiakut të Stambollit nën akuzat për korrupsion dhe lidhje të dyshuara me Partinë Punëtore të Kurdistanit. Në Stamboll, protestuesit u mblodhën para bashkisë dhe u përplasën me policin. Situata u tensionua edhe më tej kur disa transmetues televiziv ndërpren transmetime të kërcënuar nga autoritetet për masa ndëshkuese. Si pasoj, miliona qytetarë ndoqën zhvillimet përmes rrjeteve sociale me një rekord prej 4.3 milion shikuesish njëkohësisht. Opozita turke ka kundër edhe Elon Musk për shkak se media sociale X pezulloi disa llogari që i përkasin figurave të opozitës në Turqi, mes trazirave të gjëra civile në vend. Ministri i Brendshëm i Turqisë tha në rrjetin social X se autoritetet kanë gjetur 326 llogari të mediave sociale që nxisin urrëtie, 72 prej të cilave ishin jashtë vendit. Një veprim i koordinuar mes autoriteteve kibernetike dhe të sigurisë çoi në arrestimin e 54 të dyshuarve të lidhur me llogaritë e mediave sociale, tha ministri. Në Riyadh, Arabi Saudite takohen sot zyrtarët amerikanë dhe ata rusë në bisedimet që synojnë të arrijnë një marrëveshje për ndalimin e luftës në Ukrainë. Duket se akordi i parë është ai për lejimin e anijeve me grurin ukrainas. Në Riyadh, Arabi Saudite ka nisur negociatat mes zyrtarëve amerikanë dhe atyre rusë, me qëllim arritjen e një armëpushimi të pjesshëm në Ukrainë. Bisedimet vijnë një ditë pas atyre mes delegatëve nga Washingtoni dhe Kievi, të cilësuara konstruktive nga ana e ukrainasve. Presidenti amerikan Donald Trump ka kërkuar një fund të shpejtë të luftës 3 vjeçare dhe shpreson që bisedimet në Riyadh t'i japin një shtys të fortë në këtë drejtim. Të dyja palët si Rusia dhe Ukraina kanë propozuar plane të ndryshme për armëpushime të përkohshme, ndërkohë që sulmet ndërkufitare kanë vazhduar të pandërprera. Pas takimit të mbrëmshëm me palën amerikane, ministri i mbrojtjes së Ukrainës Rustem Umerov foli për një diskutim produktiv dhe të fokusuar në trajtimin e pikave kyçe duke përfshirë energjinë. Sipas tij, Ukraina po punonte për ta bërë realitet qëllimin e saj për një paqe të drejtë dhe të qëndrueshme. I dërguari i Trump, Steve Witkoff, shpreu optimizmin se çdo marrëveshje e arritur do të hapte rrugën për një armëpushim të plotë. Mendoj se në Arabinë Saudite do të shihni një përparim të vërtet. Do të nisë një armëpushim në detin e Zi midis dy vendeve duke lejuar lëvizjen e anijeve dhe pas kësaj do të shkohet drejt një armëpushimi të plotë. Por Kremlini të dielën i minimizoi pritjet për një zgjidhje të shpejtë. Ne jemi vetëm në fillim të kësaj rruge, tha zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov. Presidenti rus Vladimir Putin sa kaq ka refuzuar një thirrje të përbashkët SBA-Ukrainë për një pauzë të plotë dhe të menjëhershme 30 ditore, duke propozuar në vend të kësaj një ndalesë të sulmeve vetëm ndaj objekteve energjetike. Peskov tha se fokusi kryesor i bisedimeve Rusi-SBA do të ishte një rifillim i mundshëm i marrëveshjes së drithrave në detin e Zi, që siguronte eksport të sigurt për drithrat e Ukrainës përmes detit të Zi. Një zyrtar i lartë ukrainas i tha AFP-s se Kievi do të propozonte një armëpushim më të gjerë, duke mbuluar sulmet ndaj objekteve energjetike, infrastrukturës dhe sulmeve detare, por edhe gjatë negociatave të mbrëmshme, ashtu si edhe sot, si rusët edhe ukrainasit nuk i ndalën sulmet me dron. Kanadaja do të shkojë në zgjedhje të parakohshme sepse kryeministri Mark Carney kërkon një mandat më të fortë, ndërsa vendi përballet me politikën e re amerikane. Trumpi kërkon të na dobësojë, por ne nuk do ta lejojmë që të ndodhë, tha ai. Kanadaja do të shkojë në zgjedhje të parakohshme pasi kryeministri Mark Carney do një mandat më të fortë për shkak të luftës tregtare dhe tarifore të shpallur kundër Kanadas nga Donald Trump. Sipas deklaratës së kryeministrit që u betua zyrtarisht në ditë më parë, vendi do të shkojë në zgjedhje të parakohshme më 28 prill. Zgjedhjet e rregullta duhet të mbaheshin më 20 tetor, por Carney vendosi që qeveria e re të zgjidhej gjysmë viti më parë. Ne po përballemi me një krizë më të rëndësishme të jetës sonë, për shkak të veprimeve të pajustifikuara tregtare të presidentit Trump dhe kërcënimeve të tij ndaj sovranitetit tonë. Trump dëshiron të na dobësojë në mënyrë që Amerika të na zotërojë, por ne nuk do ta lejojmë këtë të ndodhë. Prandaj kam kërkuar që guvernatori i përgjithshëm të shpërndajë parlamentin dhe të thrasë zgjedhjet për 28 prillin.
Kanadaja avijoi kryeministri duhet të investohet, ndërtohet dhe bashkohet, dhe për këtë arsye u kërkoi qytetarëve një mandat të fortë pozitiv. Sondazhet tregojnë se liberalët, të cilët kanë qenë në pushtet që nga viti 2015, tani janë kthyer në një epërsi të lehtë ndaj konservatorëve, pas rënies në fillim të vitit. Chelsea fitore sipas Reuters do të jetë rezultati në provincën e Quebecut, ku mbizotrojnë frëngjisht folësit. Carney pati probleme të mëdha me gjuhën frënge në një konferencë shtypi, kur ju kërkua të përgjigjej në frëngjisht. Ai fillimisht e keq kuptoi pyetjen dhe më pas u përgjigj në anglisht. Rivali i tij kryesor do të jetë lideri konservator, Pierre Poilievre, i cili tashmë ka fituar 7 zgjedhje dhe flet frëngjisht pa të meta. Por analistët pohojnë se faktori vendimtar në këto zgjedhje nuk do të jetë përvoja, por një faktor i quajtur Donald Trump. Vizita në Groenland e këshilltarit të sigurisë Trumpit dhe bashkëshortes së zëvendës presidentit amerikan në një kohë që vendi është në zgjedhje, është kritikuar nga autoritetet e ishullit që është nën sovranitetin e Danimarkës. Vizita e fundit e një delegacioni amerikan në Groenland ka shkaktuar debate të forta në këtë territor autonom danez. Delegacioni i udhëhequr nga këshilltari për sigurinë kombëtare, Michelle Waltz, dhe zonja e dytë, Usha Vance, pritet të mbërrijë këtë javë, duke rritur tensionet lidhur me synimet e presidentit Donald Trump për të marrë kontrollin e ishullit. Kryeministri i Groenlandës e ka cilësuar këtë vizitë si shumë agresive, veçanërisht duke patur parasysh afërsinë me zgjedhjet lokale të 1 prillit. Ai ka shprehur shqetësimin se prania e zyrtarëve të lartë amerikanë në këtë periudhë mund të ndikojë në procesin zgjedhor dhe e ka konsideruar atë si një demonstrim force ndaj Groenlandës. Banorët dhe ligjvënësit vendas kanë reaguar me protesta në kryeqytetin Nuuk, duke mbajtur pankarta me mbishkrimet "Ne nuk jemi në shitje" dhe "Bëje Amerikën të largohet". Sipas një sondazhi të kryer në janar, vetëm 6% e grelandezëve mbështesnin idenë e bashkimit me SBA-n, duke treguar një kundërshtim të gjerë ndaj propozimeve të presidentit Trump. Vizita e delegacionit amerikan përfshin edhe një pjesëmarrje në garën kombëtarëve të qendrave meslit, si dhe një vizitë në bazën ushtarake amerikane në veri të Groenlandës. Megjithatë, shumë liderë lokal kanë refuzuar të takohen me delegacionin, duke e konsideruar atë si ndërhyrje të padëshiruar në çështjet e brendshme të vendit. Dje që në mëngjes në katedralen e Korçës, Joan Pelushi ka mbajtur meshën e parë si kryepeshkop i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Mes emocionesh, fort lumturia e tij ndau mesazhe dhe kërkoi lutjet e besimtarëve, të cilëve ju shërbeu për 27 vite aty. Kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, fort lumturia e tij Zot Joani, ka meshuar në Korçë të dielën e tretë të Kreshmës së Madhe. Nga katedralja Ngjallja e Krishtit, kryepiskopi përshëndeti gjithë grigjën e mitropolisë së Shenjtë Korçë dhe të gjithë besimtarët, të cilëve u shërbeu për 27 vite. Në mesazhin e dhënë në këtë meshim, ku mori pjesë edhe hierarkia e Kishës Ortodokse të Shqipërisë, Zot Joani vuri theksin tek dinamikat e kohës moderne, ndërsa ftoi besimtarët që të gjejnë dritën shpirtërore dhe t'i kthehen besimit. Vetja jonë e vërtet është thellë brenda nesh. E duke mohuar këso të vete dhe të zbulojmë veten tonë vërtet, e duke zbuluar atë, kemi zbuluar Perëndin. E Perëndia do jap jetës tonë gëzim të jashtëzakonshëm e ndriçim shumë të madh. Teksa e konsideroi këtë mesh një takim të vështirë ndarje mes emocionesh, ai ftoi besimtarët që të luten për të. Prej mëngjesit, besimtarë të shumtë janë drejtuar katedrales Ngjallja e Krishtit për të ndjekur meshën që këtë herë u ka dhënë një përjetim tjetër. Është nga figurat më të ndritura që ka nxjerrë Ortodoksia, është pasuesi denj fort lumturisë Anastasit. Jam shumë i lumtur që kam sot këtu. Shumë e lumtur që ka ardhur. Se unë kam punuar dhe në kishë edhe jam njojtur shumë me Zot Joanin. Unë jam e lumtur që po vi, se dëgjova që është kryepeshkopi. Suksese dhe ushënjë të rroftë. Përfaqësues të klerit ortodoks në Korçë kanë sjellë në vëmendje shërbimin e denj, punën e palodhur dhe përkushtimin e Zot Joanit në krye të mitropolisë së Korçës për 27 vite. Dhe ishte gjithçka për lajmet e mesditës këtu në Top Channel, nderuar shikues, si Dorela Gjoni dhe Shqipëria Live vijnë pas pak, bashkë, mirupafshim.